projektimi i këtij koncerti ka filluar në nëntor. Dhe që në nëntor ne kemi si projektohet koncerti, domethënë duhet të bëjmë koncertun. Fjala vjen. Pra, ta dha truri për një koncert. Po, pjesa artistike. Projektim. Projektimi është artistik, domethënë neve deri tani kemi bërë këto 20 pjesë 2 vjet përpara dhe këto 20 pjesë i kemi çuar në përgjithë botën. Kemi shkuar në Amerikë, kemi shkuar në Kanada, kemi shkuar në Japoni, kemi shkuar në Tajland. Domethënë kemi bërë gjithë xhiron që duhet bërë. Me këtë lloj repertori. Tani erdhët në shtëpi. Dhe tani vim në shtëpi, kur vim në shtëpi mbyllet repertori, bëhet koncerti. Kësa radhe jemi në të kundërshtën, kësa radhe jemi, okay, kemi një koncert që kemi qef të organizojmë dhe duam të krijojmë tani një magji. Si do ta krijojmë të magjin? Edhe fillojnë mendimet. Do bëjmë të pjesën, jo kjo pjesa nuk na pëlqen, jo kjo pjesa, kjo pjesa këtu. E kena bëj herë për shkakun. Jo, kena bëj herë nuk ndodh, se janë gjithmonë treja. Do të janë gjithmonë pjesë që nuk janë bërë. Po në gjithë suksesin që funksionon. Nuk shkoj me këtë, nuk shkoj me këtë parametër, se po ti isha ashtu bën këngë më të famshme të botës, bën 20 këngë njëra më tjetër dhe i mbaroi para. Edhe mbaroi vogël. Çfarë dëshi është bukë djathtë, po po them që po konceptoj gjën. Dhe ndërkohë un kam dhe projektin e 7 mrekullirave që po bëjnë nëpër botë, domethënë që po shkoj të 7 mrekullirat e botës. Me Krishtin që më monton. Ai është i pari. Mas Krishtit shkova ke muri kinez. Mas murit kinez shkova në Petra në Jordani dhe pastaj bëra Koloseum në Rom. Deri tani kam bër 4, kam dhe 3 tjera. Ku e ke? Po, 3 tjera që kanë ngelur janë India, Taj Mahal, Meksika piramidat dhe Machu Picchu në Peru. Machu Picchu. To të treja kanë ngelur. Havash, pa jo është projekt jetë, kupton, unë pata një propozim kur e fillova që bërat parin. E bukur është. Pata një propozim nga Mastercard dhe nga Coca-Cola, të dy thanë, futemi në sponsor e realizojmë në si projekt. Pa ty binte që të marrosha punë për një muaj. Kurse unë thash kjo është projekt jetë, unë do të them dua që në çdo në një far momenti eksakt të jetës time ta aproçoj këtë gjë dhe ta bëj. Kupton, kështu që po i bëj havash. Po i bëj me qetësim më të madh, po i shiroj aq shumë sa se ke idenë. Kjo do të kjo, a mund të themi për të shprehen kjo do të thotë punosh për vete valla. Apo jo, s'e themi. Jo, unë deri më të mëdhen italian. Kam pasur këtë lloj fati. Dhe në 2010-ën pastaj Lucio Dalla që ishte edhe mentori im, baba im i dytë, domethën personi artistikisht më afër meje. Tani gjosa do të premtosh një gjë nga sot e tutja, tha ti nuk do të punosh më për asnjë njerëz tjetër përveç se për Olen Cesarin. Dhe përdova një 2-3 dhe një nga ato doli shumë i suksesshëm. Dhe Lucio tha, boll, tha punove për të tjerë, tani tha duhet punosh për një artist tjetër, tha që quhet Olen Cesari. Kështu që ai më dha një koncept. Dhe aty filloi di albumi i parë, për shkak të albumit. Është një lloj bekimi. Albumi i parë mori këtë lloj bekimi sepse pati një tërmet një shteti italian merrte artistët e vet më të mirë që kishte dhe i çonte për koncert për popullatën. Që të vishin që këta rezit njerëzit ishin të shokuar. Edi. Dhe nata që kisha koncert unë, për para me e ishte Michele Placido që bërë një teatr. Dhe Michele nuk e di përse kisha vendosur të bënte një gjë në të cilën protagonisti në fund ja fuste vetës. Qyqe? Po, do me thënë që juve ju ka ndodhur kjo gjëja që ka ndodhur, kjo ndodhja ka ndodhur nga, jo, kjo gjëja ka ndodhur nga Zoti, por problemet mendore të çojnë të bësh budalliqe që ai e kishte konceptuar ndryshe filmin, kupton? Larg i bie. Po, në orën 10:30 mbaron ai dhe publiku ishte kështu, asnjë nuk reagoi të gjithë. Pra me modë? Ishin 5000 veta aty kështu. Asnjë nuk, do të thënë, nuk pati një reagim, edhe unë thash bo çfarë skenë po mlen këtu tani. Dhe futem unë aty dhe s'disha sa të bësha, kisha shkruar një repertor, pa i repertori s'bënte më për atë publik në atë lloj gjendje psikofizike, kupton ti? Edhe unë thash me vete, çpik diçka, edhe i thashë shikoni këtë letrën këtu i thash unë, prap ja grisa. I thash, kjo letra ishte çfarë kisha menduar unë të bëja. Tani i thash unë repertorin do ta zgjedhim bashk. Edhe më erdhi një ide, i thash, publiku, më thoni ku keni qejf t'ju çoj me muzikën. Imagjinoni që jemi në një avion. Dhe un 5000 veta si qeni këtu tash do të dyçoj ku doni ju. Dhe fillon gjithë të ulrit Amerik. Sipse, të betohem. Edhe bëm një bluzne, një këngë famoze amerikane, bëm një tjetër të Pino Danielës, do të thonë që e njihshin. U ngrit publiku. Tani fillon Brazil. Bëm një këngë braziliane. Do të thonë mas 2 orësh Aldo që ne vazhdonim edhe i çonim nëpër botë me muzikë, këto nuk na lenin të ikim në shtëpi.
Aty morë dhe... Koncertit duhet maronte në ora 12:30, në ora 3:30 të mëngjesit. Unë tentoja të ikja nga skena dhe ishte një zonjë vjetër në moshë, mund kënë qenja 70-80 vjeç, që më dalon të këshkallë dhe thëtë, atë kiqe nona, ku për ikën ti, thështë? Për thështë, o nona, s'po majmë do të më kom, kam 5 orë këtu. Tha, po mi më zemrë, tha, ne tha më parkesh po flemë, tha. Në makinë po flemë, tha, edhe i gjusë mojët kiqe nona, tha. Dhe që janë dhe ditë, e para punës njerë, këtheva në shpinë Romë pa hapë gojën, gjithë në të grupër shumë makinë, një orë e gjysë në makinë, asë njerë i spipëtiu një fjallë. Dhe të nesër me nëmë pata konceptin albumit, që ishte albumi me udhëtim në përbot, me muzikën më të bukur që eksistante në bot, dhe u bë albumi parë. Fantastikë. Shuka lindur ideja. Ndërko, më thej që në konceptin të në parë ke pas në tartë të tuar. Ke pas invën në mos gaboj vjetë, apër vjetë kër ishte? O, jo, invëa ka artë, uhu. Sa? 7 vjetë për parë. 7 vjetë parë. Po. Pse, ke gjetur? Sa tua, invën e kemi në këtu. Shë. Minë që të pyta, po. Kë kamion e... 7 vjetë e ti? Po, që koncerti është një, pasaj e rdi pandemija, u bë mas 3 vjetë, është njërë është bërë në 2 vjetë, njërë është bërë në 3 vjetë, nuk është një gjë që bëhë shdo ditë. Ajde. është një gjë që kur i vjetë dhala. Ba. Si i kemë vjetë të olenë, nuk e ditë, më thamë. Në është i kemë shua dhe së merën vesh. Të koncerti, këtu ka kënduar Margjela, në zga boj? Ka kënduar 2 pjesë imba, dhe nuk e disë që...